Kombëtarja shqiptare ka një duel mjaft të rëndësishëm për kualifikimin europian, përballë është Republika Çeke. Kombëtarja shqiptare do të luajë një duel mjaft të rëndësishëm për fatin e kualifikimit në europian, përballë do të jetë Republika Çeke. Ky takim do të luhet në stadiumin Fortuna Arena në Prag. Përpara fillimit të këtij takimi, kjo është edhe situata momentale në grupin E ku ndodhet kombëtarja jonë. Republika Çeke mban vendin e parë me 7 pikë, kombëtarja jonë në vendin e dytë me 1 pikë më pak, në vendin e tretë është Moldavia, Polonia mban vendin e katërt me 3 pikë dhe ju shfaqohet me vetëm 1 pikë në vendin e fundit. Trajneri Silvinho ka publikuar edhe listën e lojtarëve të grumbulluar për këto dy takime. Në port nuk ka surpriza, grumbullohen Berisha, Strakosha dhe Kastrati. Mbrojtje të gatshëm do t'jenë Gjimshiti, Ismailia, Jeti, Balliu, Hysaj, Mitaj, Mihaj dhe Veseli. Ndërkohë në mesfush kemi rikthimin Odise Roshit, po ashtu të gatshën e Ramadani, Bajrami, Aslani, Bare, Laçi dhe Gjasula. Në repartin avancuar kemi dy afrime të reja, Mirlin Daku dhe Arbnor Muja, ndërkohë të tjerët janë Cikaleshi, Muqi, Uzuni, Asani dhe Seferi. Le t'i hedhim një sy edhe për balljeve direkte që kemi me Republikën Çeke. Kemi luajtur vetëm një takim ndaj tyre dhe ka përfunduar me fitoren e Republikës Çeke. Është miqësore e përpara dy viteve e fituar 3-1 nga Çekia, me golin e shënuar nga Cikalleshi për tanët. Ndërkohë këto janë 5 takimet e fundit që ka kombëtarja Çeke. Një humbje me Turqin, pastaj fitore me Poloninë në grupin ton, një barazim pa gole me Moldavinë, fitore me Ishujt Faroe dhe miqësore e fituar me Malin e Zi, ishte ndeshja e tyre e fundit. Ndërkohë kjo është forma e ekipit ton, kemi një humbje në miqësore me Italinë, më pas fitore në miqësore tjetër me Armeninë, humbja minimale në takimin e parë me Poloninë, pastaj dy fitore me Moldavinë dhe Ishujt Faroe. Këto janë edhe formacionet e mundshme që mund të luhet në këtë takim. Mendohet që kombëtarja jonë do e filloj me Berishën në port, në mbrojtje Balliu, Ismaili, Gjimshiti dhe Hysaj, më pas përpara tyre Ramadani dhe Aslani, më të avancuar Asani, Bajrami dhe Uzuni, në mbështetje të sulmuesit të vetëm Sokol Cikalleshi. Por këto mbeten ende vetëm formacionet e mundshme. Nuk na mbetet gjë tjetër, veç se t'i urojmë shumë fat kombëtarës tonë në këtë takim mjaft të rëndësishëm.